Një epokë e re politike ka nisur në Hungari, pasi Peter Magyar është betuar si kryeministri i ri i vendit duke i dhënë fund dominimit 16-vjeçar të Viktor Orban në skenën politike hungareze. Pas një fitoreje të thellë në zgjedhjet parlamentare të 12 prillit, lideri i partisë TISA siguroi shumicën kushtetuese në parlament duke marrë një mandat të fortë për ndryshimin politik dhe institucional. Gjatë ceremonisë së betimit në parlamentin e Budapestit, Magyar deklaroi se qytetarët hungarez kanë votuar për një fillim të ri, duke theksuar se synimi i qeverisë së tij nuk është vetëm ndërrimi i pushtetit, por transformimi i sistemit politik. Populli hungarez na ka besuar detyrën për të hapur një kapitull të ri në historinë e vendit. Ky është mandati për ndryshim të thellë dhe për një Hungari të rindërtuar mbi besim dhe unitet, u shpreh ai në fjalimin e tij të parë si kryeministër. Ceremonia u ndoq edhe nga mira qytetarë të mbledhur jashtë parlamentit, ku atmosfera festive u shoqërua me flamuj kombëtar, prohoritje dhe dua trokitje për liderin e ri. Në mesazhin e tij, Magyar vuri theksin te rikthimi i unitetit shoqëror dhe te kalimi i ndasive politike që kanë shoqëruar vendin vitet e fundit. Ai merr drejtimin e qeverisë në një moment delikat për ekonominë hungareze dhe marrëdhënie me BE-n të tensionuara pas përplasjeve të vazhdueshme mes administratës së Orbanit dhe Brukselit. Ndryshimi politik në Budapest është pritur pozitivisht nga tregjet financiare dhe investitorë ndërkombëtar, ndërsa një pjesë e madhe e qytetarëve shpresojnë se qeveria e re do të sjellë më shumë stabilitet ekonomik. Pas ceremonisë zyrtare, vëmendje veçantë mori dhe ministri i shëndetësisë i njohur për videot e tij virale në rrjetet sociale. Ai përsëriti kërcimin që e bëri të famshëm para qytetarëve të mbledhur në sheshin përballë parlamentit, ndërsa disa zyrtarë të tjerë ju bashkuan festë simbolike të ndërimit të pushtetit.